Në Bashkësinë Fetare Islame të Maqedonisë së Veriut, po vazhdon me sukses realizimi i projektit të therjes dhe shpërndarjes së kurbanëve përnder të festës së Kurban Bajramit. Procesi ka nisur me prioritet për përmbushjen e nevojave të 2 internateve të medreses Isa Beu në Shkup dhe Shtip, ku sigurohet mish i freskët dhe i konservuar për ushqimin e nxënësve gjatë gjithë vitit. Pas plotësimit të këtyre nevojave, pjesa tjetër e mishit shpërndahet për familjet në nevojë në të gjitha rajonet e vendit. Sot ekipi i Bashkësisë Fetare Islame gjendet pranë kompanisë Nuro Kompani, e cila është një nga partnerët kryesor në këtë proces, ku po realizohet therja e kurbanëve. Po, sot është dita e dytë ku në emër të Bashkësisë Fetare Islame ka filluar therja dhe shpërndarja e kurbanëve, të cilët kanë besuar Bashkësinë Islame si institucion që të japin kurbanin e tyre. Ne sot jemi këtu të thertoria Nuro Kompani, një ndër partnerët tonë për realizimin e këtij projekti shumë të rëndësishëm, që është një amanet dhe si të tillë e trajtojmë gjatë gjithë procesit. Janë disa qendra të tilla, për shembull janë 3 thertore në rajonin e Tetovës, një thertore në rajonin e Gostivarit, një thertore në rajonin e Shkupit, një në Kumanov dhe një në Prilep. Të gjithë këto thertore të kontraktuara nga Komisioni Qendror i Kurbanëve, i themeluar prej riasetit të Bashkisë Fetare Islame për mbikëqyrë këtë proces kaq shumë të rëndësishëm. Dua të thek se thertoria Nuro Kompani është një ndër partnerët më strategjik për arsye se këtu bëhet edhe ruajtja ose konservimi i mishit, i cili vihet në shërbim gjatë gjithë vitit për 2 internatet të cilat i posedon medreseja Isa Begut, internati i Shkupit dhe internati i Shtipit, ndërkohë që pjesa tjetër e kletë e kurbanëve po shpërndahet në për të gjithë territorin e Maqedonisë në bashkëpunim të ngushtë me myftinit përkatëse, të cilët i kanë listat e familjeve në nevojë dhe gjithë mishi shpërndahet në të gjithë territorin. Është interesant për arsye se çdo vit e më tepër, çdo vit po përmirësohet situata për arsye se edhe thertoret tani më bëhen më profesionale, janë më të ushtruara, të mësuara, të edukuara për therjen halal të cilat i kërkon Bashkia Fetare Islame. Bashkëpunimi është shumë i mirë, domethënë deri tani gjithçka ka ecë sipas asaj pritshmërisë, ndërkohë që shpresojmë se do të vazhdoj edhe nesër, ndërkohë që shpërndarja e mishit do të fillojë, domethënë do të jetë edhe pas ditëve të Bajramit, se për ne shumë e rëndësishme është deri që nesër të përfundojmë therjet, pastaj edhe do të tani njëkohësisht është edhe shpërndarja edhe therja, por pastaj do të mbesi vetëm shpërndarja. Domethënë të gjithë komisionerët të cilët janë në thertoret e kontraktuara japin vlerësime shumë pozitive për mënyrën e ecurisë së therjes dhe shpërndarjes dhe shpresoj se si e tillë do të mbesi. Procesi i therjes zhvillohet në disa pika të autorizuara dhe të licencuara, përfshirë 3 thertoret në Tetov dhe një në Shkup, Gostivar, Kumanov dhe Prilep, kurse shpërndarja e mishit po bëhet në gjithë territorin e Republikës së Maqedonisë së Veriut, në bashkëpunim të ngushtë me myftinit përkatëse, duke ndjekur kritere sociale dhe me qëllim që ndihma të arrijë në çdo shtëpi ku ka nevojë. Ky projekt vjetor është shndruar në një simbol të solidaritetit dhe humanitetit, duke reflektuar misionin e Bashkësisë Fetare Islame për t'u gjendur pranë çdo familje.